Si e shihni këtë organizim që është duke u bërë në qendër të Tiranës, në Tumull Tirana? Kjo ka qenë një organizim goxha interesant, ka goxha speaker interesant që flasin në pikpamje të ndryshme dhe të teknologjisë, duke filluar nga investimi, challenges që ka njerëzit që drejtojnë startupe, që punojnë në startupe, edhe në tema më të gjëra që ka të bëjë pse shqiptarët duhet rrinë në Shqipëri, edhe çfarë teknologjia ofron që ja bën një jetë në Shqipëri sa më të bukur. Çfarë ofron teknologjia që ta bën jetën më të bukur në Shqipëri sipas jush? Teknologjia që nga fillimi është bërë për ta bërë jetën të lehtësoj jetën njerëzve, duke filluar nga teknologjitë më të hershme, por duke folur pikërisht në rastin e Shqipërisë, është jep goxha mundësi punësimi me rroga që janë ndërkombëtarisht të konkurrueshme, edhe jep mundësi që njerëzit të bëjnë një jetë shumë më komode se po të jenë për të marrë rastin një inxhinier në Londër apo në San Francisco apo në Berlin. Ju vetë aktualisht jeni duke u marrë me një startup. A mund ta përshkruani për gjithë ata që janë duke na ndjekur? Twig është një fintech i kategorisë të re që quhet në anglisht the term is bank of things, që në shqip nuk është se mund ta përkthesh fjalë për fjalë, por ideja është ja bën më të lehtë njerëzve të kuptojnë çfarë do të thonë pasuria e tyre. Në kuptimin tradicional pasuria është keshë që kene bank, ndoshta ca aksione që të bursës që ke blerë krypto, për nuk është se ti e mendon se pjesë e pasurisë tënde telefonin, lehtësën e telefonit që ka, lehtësën e garderobës tënde dhe këtu që Twig ofron. Aktualisht kemi gati rreth 1 milion përdorues, top 3 epët në Britani, numër 1 në Itali, top 25 epët në Amerikë, edhe kemi pas një rritje galopante dhe jemi zgjedhur si startupi që më ndryshoi botën nga Fast Company për 2022. Jeni vlerësuar shumë ndërkombëtarisht. A ka shqiptarë të tjerë të cilët janë në të njëjtat hapa të këtij suksesi? Ka shumë shqiptarë që unë njoh, sa kam ishte mi si Agora Biameta i që kanë nisur me Zombie Super Vianova, që kanë një rritje këta galopante. Ka në disa ekosisteme, si në sistemin Amerikës, ka edhe atje 3-4 startupe që kanë arritur të rejtë në bizë milion dolar. Por ideja është më shumë që edhe të këtem diçka mrapsh në ekosistemi kur ne jemi rritur ose jemi kultivuar ose familia jonë është kultivuar. Dhe është gjithmonë mirë që edhe shumica e të me lusër shqiptarë ka një ide që të kërën punë në Shqipëri apo Kosovë. Dhe kjo edhe më pëlqen shumë kjo kulturë që është gjithmonë në rritje më tepër. Një mesazh për gjithë të rinj që duan të vazhdojnë në epokën botën e teknologjisë. Bota e teknologjisë ka disa derë hyrje, si që ka një mal mund të ketë mbi 11 mënyra për të ngjitur në majën e malit, një të gjë është për teknologjinë. Mjafton, këshilla ime numër 1 është kurioziteti. Kurioziteti është të jetë rëndësishëm, kurioziteti për të njohur gjëra të reja, dhe njerëzit që janë kurios në teknologji bëjnë shumë mirë. Dhe sot i këtojmë një epokë e informacioni, ku informacioni është mërësisht i bolqëm, mjafton të jetë zeli dhe vullneti dhe gjithë ka rritë.